Konservimi i perimeve, si specat e llojeve të ndryshme, trangu i domate, lagëre të tjera, tashmë ka filluar. Ajvari e turshit do të kushtojnë familjeve kosovare shtrenjtë edhe këtë vetë. Çmimi për kilogrami specave somburka në treg të martën ishte 1.50 euro, ndërsa i specave të kuq 1.30. Qytetarët ankohen për çmimet e larta, por thonë se nuk mund të hyjnë në dimër pa sigurimin e turshive. Përveç drejtimit, përmendin edhe numrin e vogël të antarëve në familje. Ma herët janë hungër turshit se ka pas antarë të familjes më shumë, kanë hungër bukën me speca, edhe janë konsumu më shumë. Tashti janë edhe antarët e familjes më pak, edhe rëndësi nuk i kushtojnë qatë shumë, edhe pa ka edhe në përshiture me blije, ka vetë. Që të më thonë, i gjojnë gajsh me mirblijen, e ta është për pora s'ka pas. Kështu, e kim si cilëj tradite, në amësum gjithë me shtje dhe shtrejt janë, për neve penzionerat janë shtrejt, se penzionet nuk përriten, unë se moj men kërë rritë penzionit. Na është edhe pak se për qmimeve, se qmimet e nalë, ta po edhe popullësin nuk ka shumë, kena me dveç nga pleqt, edhe s'po guxojmë shumë hongër turshia, si për shëndetit. Për para kemi bu turshia ma shumë, po tash pak ma pak se me çmimeve dhe pak ma jemi shpërndo familjart, do jashtë dhe do këtu e për atë arsye nuk po me bu qaqë shumë turshia. Edhe çmimet janë shumë klarta. Nëse pensionera e kemi pak ma fështirë me bo tërshia. Po përduhet apet, pa to jetë përduhet me vazhdu, me pëllip shpirti me hongër dhe qëka. Me gjithat, tregtarët si vjatë janë të knaqur me shitjen e pemve dhe perimeve, e sidomos me kërkesat për blerjen e specave për turshi. Çmime tregtari Beqir Avdiu i konsideron të voleqme për konsumatorët. Veqim i një sezon, në shtator, është sezon e turshia, speci a i varet shitjet mas shumëti, shitjet e sëmbur ka për turshia, po kërkesat janë mas maja për specin e kuq për a i varë. Kemë klient regullë, jem tregtar që 24 vite, kemi punë mirë, jem prodhime vendore, janë kualitative shumë, edhe janë edhe klientë janë shumë të kënaqën, i kemi të përditshëm, furnizohem për çdo ditë, furnizohem prej Xherze, furnizohem edhe prej vendeve tjera prej Llopi, kanë fillu një prodhim të madhë me Boknej, si Somburgën për shemëll është ma kualitet, edhe kemi shqitje mjaftë mirë shumë. Do më thonë, pe 15 gushtit, veç në sezon, ata është merë në shtatore këne i moveq, është koha e ajvarët e të shijeve dhe qëto. Shqitë në trangët shumë, domatët e gjelë për ta, hudra, karruta, lakra, këtë, qaj për këtë të shijeve, shqitë në qëta. Speci kuq është njerë 30 kg me paket, me kg është ka njerë gjys, kështu që shqitët mjaftë mirë shqitët. Ka një 20 cent është ashtë ma shtrejt, po klientë në kohën gjithë mund, a pëdin, po apet blinë. E kanë zvoglu bak blerjen, po apet blinë. Mehmet Ademi gjithashtu është i kënaqur me shitjen e produkteve vendore, të cilat i shet në tregun e kryeqytetit. Atë e brengos neglizhenca e komunës për investimet që janë planifikuar në tregun e gjelbër. Premtimet dhe që tash së realizuheq, nga ka premtu që funë shtatorit më bo transferi ku ka qena KPA, për momentin s'ka kur gjo, kushtet të dogën që qina të konu, me shprej se sot po bohat mirë nesër edhe të momentin e sotit kur gjo s'ka të. Qëto kushtet që jena, na e qëndrojmë besë një konsumatorit, po amarsisht kohës me shi, me djedh, me borë, na kena qëndru konsumatorit besë një këtë sot. Me shpresën se një ditë do të bëhet mirë, i shola një ditë një ditë që më bëhet mirë, më regullu këtë regë një herë për gjithë mund, është kry qëtet, është pasqyrë të regu, po për momentin janë qëtu kushtë. Se jenë prodhime me ndorën që njëme të janë tira, nuk është mjetë të shtrajta, kualitetë është i mirë, në më dhonë lojtë e spesave në qëtu që kanë gjithë mund, sëmbor ka djekësa pa djekësa, ato spesat e kushtë për ajvan,
shqiptarët për turshi, domatet e gjelbër dhe shtë. Kur bëhet fjalë për specat, kosovarët zgjedhin mes prodhimeve të zërcës e të llapit.